Të martën 13 prill 2021 në orën 11:30 në yrje të parkut kombëtar të Prespës në qafën e Zvezdës do të bëhet ceremonia e lëshimit të një shqiponje të malit, zogut emblemik dhe simbolit kombëtar të Shqipërisë. Shqiponja e malit u gjetë në shkurt e plagosur nga një shtën me armë në zonën e Skraparit dhe nuk ishte në gjendje të fluturonte më. Për rehabilitimin, zogu u sol në qendrën e rehabilitimit për zogjtë të egër në parkun kombëtar, Divjaka Karavasta. Pas 2 muajsh, shqiponja e malit është përsëri gati të fluturojë në qiellin e tokës së shqiponjave. Nuk është shumë e zakonshme që një zog i tillë mund të shihet, prandaj AKZM e shndroi këtë situatë pa fat në një mundësi, me mbështetjen e ekspertëve dhe projektin Rezerva Ndërkufitare e biosferës Presp, financuar nga KFV, u mundësua një pajisje gjurmimi GPS e cila u vendos në pjesën e prapme të këtij zogu madhështor. Kjo është hera e parë në Shqipëri që një zog i tillë i pajisur me GPS do të jetë subjekt i studimeve shkencore të rrugëve ajrore të shqiponjës së malit. Ekspertët e biodiversitetit dhe AKZM do të kenë mundësinë të studiojnë dhe monitorojnë vazhdimisht habitatet e shqiponjës së malit gjatë viteve të ardhshme. Zogu që përfaqëson krenarinë tonë kombëtare është kërcënuar për shkak të gjuetisë së vazhdueshme dhe shqetësimit të habitateve të tij në vendet e folezimit. Jeton në zonat kodrinore dhe malore të Shqipërisë dhe preferon habitate me shkëmbin dhe pemë, siç gjende në lartësinë e parkut kombëtar të Prespës.